grupe. Kam 27 vjet karrierë. Karakteri i saj duhesh 50 ditë të merrte vesh. Shumë e vërtetë. Do bëj loja pa gimbo. Njëri në mungesë argumenti. Vin koha pastaj, i kut kokën ti bab. Ishte çfarë një ditë për ditë u pa të tu puthur për të vetë. Cili është i preferuari i publikut deri në këtë pikë të lojës? Pas shumë vitesh, një takim emocionues mes dy vëllezërve. Me një performancë speciale për pavarësinë e Kosovës dhe shumë surpriza. Big Brother VIP Albania. S'pari më lejoni me ju thonë gëzuar 18 vjet shtet dhe cili do që ka mundësinë me marrë pjesë në protestën drejtësi jo politik në ora 14 në sheshin Skënderbeu, bëni mirë të merrni pjesë. Sa i përket prime-it, përveç pjesës Miri Selin se janë bërë shumë bajat, tepër bajat Miri Selin, Miri Selin, Miri Selin, Miri Selin, Miri Selin. Prime-i sonte ka me konë tepër interesant. Vllavi kujna mendoni që do të jetë performanca për pavarësinë e Kosovës, plot gjëra, kush do të jetë i preferuari sipas meje, Mateo do t'ja merr të preferuarin edhe kësaj radhe. Kush mendon ju që do të jetë?